Thoja se ka qenë më produktiv nga çdo vit e tjera, duke pasur parasysh se unë kam bërë, do më thonë, 2 vite pauzë pasi mbarova studime. Dhe pastaj fillimin e kam pasur me agjencionin e dekoreve. Dhe pastaj u riktheva me punësimit në teatr, u riktheva edhe me profesionin si aktore. Unë realisht kam gjetur diçka të përbashkët me dekoret dhe si aktore. Arsyeja pse... Lidhen ku është atë lidhjen mes aktrimit dhe punës me dekoret, cila është ajo lidhja që ty të ka bërë ndoshta ti bashkosh të dyja, ti shkrish? E vërteta është se ajo që më ka ndihmuar shumë agjencionin e dekoreve, ka qenë takime që i kam pasur me klientët çdo ditë, dhe arsyeja kryesore pse kam qenë pak e distancuar nga aktrimi është për shkak pjesës se jam pak tip introvert, do kisha thënë. Dhe kjo pjesa me agjencionet, me klientët, vërtet më ka ndihmuar shumë. Unë do thoja që diçka të përbashkët kanë edhe artin, pasi që të krijosh diçka me llojin e dekorëve është vërtet një art i vërtet, se ndonjëherë klienti vjen vetëm me një ide në kokë, dhe pastaj i bashkojmë ideat dhe do kisha thënë që krijojmë një art. Pajtohem plotësisht këtu. Po flasim për filmin, për teatrin dhe punën me dekore. Ku është arta e vërtet? Ku frymon arta taman ashtu vetvetja, 100%. Apo i lidi gërshëton të treja bashk? Interesant pak si pyetje. Është shumë e çuditshme, Flora, se ndonjëherë e ndjej veten shumë mirë edhe në pjesën e dekoreve. Ka momente kur them që këtu jam më rahat. Por pastaj teatri është diçka, është një ndjenjë që duket sikur aty je vetja, sikur aty është shtëpia jote, është një gërshetim i ndjenjave që realisht edhe unë nuk e di vërtet. Nuk arrit të gjejsh. Nuk arrit të gjej një mes të saktë, por realisht të dyja ndjehen vërtet shumë mirë. Dhe gëzohem që kam gjetur një mes tek të dyja. Bukur shumë. Te dekoret do veçoja diçka te pjesa e surprizave. Është një ndjenjë shumë e veçantë, Flora, kjo pjesa kur dërgojnë surpriza nga jashtë ose njerëzit këtu duan ta befasojnë një prind, një shoqe, apo çfarë do qoftë. Do më thonë, është një ndjenjë shumë e veçantë mënyra kur i dorëzojmë emocionet, dhe te kjo pjesa vërtet ka marrë shumë dashuri nga gjithë njerëzit që i kemi dorëzuar. Është diçka shumë e veçantë për mua. Sa bukur shumë.